un kam derin tulem në krah të Gjergjit, se Gjergji ka mbajtur fjalën që tha këtu para jush. Për këtë mandat jemi më përkushtuar duke vënë në dispozicion të gjithë punës, të gjithë eksperiencën time të fituar, të gjithë njerëzit të cilët unë njoh, miqt dhe deri edhe të trajnatorët e ndryshëm për të ndryshuar këtë zonë. Ne duam të ecim para, në obligimin jonë do të kemi përpara. Zoti Gora